Garda Civile dhe Mossos de Skuarda në bashkëpunim me policinë shqiptare shkatëruan një organizat kriminale të dedikuar për mashtrimet e kriptomonedhave në Shqipëri. Ata kanë kryer kontrole në call center të vendosura në Elbasan, Tiranë dhe Vlorë, ndërsa kanë arrestuar 2 persona dhe po hetojnë 16 të tjerë. Autoritetet spanjolle kanë dhënë detaje rreth operacionit të zhvilluar në datat 8 dhe 9 nëntor për çmontimin e një organizate transnacionale, e cila mashtronte viktimat e saj nëpërmjet investimeve të supozuara në kriptovaluta. Guardia Civil shkruan se numri i viktimave mund të arrijë në qindra mijëra dhe në Spanjë llogaritet se mbi 17.000 persona do të ishin viktima të kësaj organizate kriminale. Vlerësohet se rrjeti i hetuar ka marrë rreth 400 euro në minutë dhe që nga fillimi i hetimeve do të kishin realizuar fitime afër 240 milion euro. Fillimi i hetimit daton në vitin 2018, kur morën ankesat e para në Mossos de Skuarda dhe Gardën Civile. Në të parën, një grua e moshuar raportoi se ishin vjedhur më shumë se 800.000 euro, duke shpjeguar në denoncimin e saj se mashtrimi kishte ndodhur nga një telefonat në të cilën një gjoja ekspert në financa propozoi të bënte investime në kriptovaluta. Në parim, gruaja duhet të transferonte vetëm 250 euro, por fitimet e mëdha që mashtruesit pretendonin se merrnin, bën që gruaja të përfundonte duke investuar shuma të konsiderueshme parash. Në atë kohë, organizata kriminale ka instaluar në kompjuterin e viktimës një program për të kontrolluar të gjitha lëvizjet e tij ekonomike, duke bërë që ai të humbas kursimet që kishte në llogarinë e tij bankare. Agentët e REM kontaktuan viktimat të mundshme nga qendrat e thirrjeve të vendosura në Shqipëri, duke stimuluar njohuri të mëdha të botës së financave, duke manipuluar investitorët e mundshëm me teknika bindëse dhe duke ofruar fitime të mëdha bazuar në investime të vogla. Në realitet, ata ishin mashtrues të vërtetë që i mashtruan përmes teknikave të inxhinierisë sociale për të investuar në platformat e internetit të kontrolluara nga organizata kriminale. Investimet fillestare ishin 250 euro dhe viktima u informua shpejt për përfitime të supozuara të mëdha, kështu që besimi në ndërmjetësimin e tyre u zhvillua në mënyrë të favorshme dhe bëri që ata të vazhdonin të depozitonin më shumë para në platformë, duke qenë në gjendje të hiqnin dorë nga qindra mijëra euro gjatë gjithë marrëdhënies së saj me mbajtësin e saj. Me këto të dhëna të rreme, ndërmjetësit e supozuar i bën investitorit të besonte se fitimet e tyre u shumëfishuan në mënyrë eksponenciale, duke ndihmuar në ruajtjen e interesit të tyre për investimin. Nga ana tjetër, gjatë procesit të mashtrimit, mashtruesi arriti të detyronte viktimën e tij të autorizonte instalimin e softuerit të aksesit në distancë në kompjuterin e tij personal dhe në këtë mënyrë siguronte aksesin në informacionin bankar dhe kodet e hyrjes në llogari. Kur investitori donte të tërhiqte të gjitha ose një pjesë të përfitimeve të marra, mashtruesi kërkoi më shumë para për të qenë në gjendje të tërhiqte fondet me justifikime të ndryshme, si pagimi i taksave ose dështimet e supozuara të sistemit. Në rast se viktima nuk merrte më shumë investime, organizata hynte në të dhënat personale bankare dhe zbraste llogarit. Në fillim të hetimit, Mossos de Skuadra zbuloi më shumë se 100 faqe interneti të kontrolluara nga organizata kriminale dhe u konstatua se ekzistonte një kompani që po hetoje nga njësitë e Gardës Civile, njësia organike e policisë gjyqësore të Guarda Civil, policia civile e Huesca dhe njësia e policisë gjyqësore të zonës së Katalonjës. Kështu që në mesin e vitit 2019 u krijua një ekip i përbashkët hetimor, ECI, midis të dy organeve. Fakti që kishte vende të tjera evropiane që po hetonin këtë lloj mashtrimi me të njëjtin modus operandi shkaktoi një hetim ndërkombëtar që është koordinuar nga Eurojust, në të cilin kanë marrë pjesë bashkërisht njësi nga forca të ndryshme policore të shtrira në të gjithë Evropën. Quhen njësitë e hetimit të Gardës Civile, Mossos de Skuarda e divizionit të hetimit kriminal, DIC, dhe policia e Gjermanisë, Suedisë, Finlandës, Letonisë, Shqipërisë, Ukrainës dhe Gjeorgjisë. Duhet të theksohet përpjekja e rëndësishme e bërë nga policia e Ukrainës gjatë zhvillimit të hetimit dhe në fazën e shfrytëzimit me çmontimin e një qendre telefonike në Kiev me më shumë se 800 punëtor. Eurojust krijoi një ekip të përbashkët hetimor, EPH, në vitin 2020, midis të gjitha vendeve pjesëmarrëse, dhe për 2 vjet ka koordinuar hetimet dhe ekzekutimin e urdhërarresteve ndërkombëtare, urdhërarresteve evropiane të hetimit dhe komisioneve urdhëruese në vendet e treta.
Hetuesit e specializuar në botën e krimit kibernetik ishin në gjendje të përcaktojnë lidhjet midis platformave të ndryshme të internetit të hetuara, si dhe kompanive të zhvillimit të softuerit dhe call centers, që ata përdornin për të komunikuar me viktimat dhe me tregtarë të tjerë. E gjithë kjo ishte pjesë e një rrjeti të madh ndërkombëtar dedikuar mashtrimit të shumë qytetarëve evropian, megjithse mund të identifikoheshin edhe viktima nga kontinente të tjera. Nisur nga specializimi i organizatës kriminale, një nga degët më të rëndësishme të saj qëndronte në qendrat e thirrjeve që shpërndaheshin në vendet në kufi me Bashkimin Evropian, si Shqipëria, Gjeorgjia, Maqedonia e Veriut, Andorra apo Ukraina. Nga këto, u kryen mashtrimet dhe studiuesit dyshuan që në fillim se ishte halka e parë e zinxhirit në lidhje me fluksin e parave në organizatë. Hetimi ka qenë shumë kompleks duke pasur parasysh nivelin e sofistikuar të rrjetit kriminal. Ata kishin një ekip inxhinierik kompjuteri përgjegjës për zhvillimin e pjesës së dukshme që funksionon në internet, qendra telefonike me operatorë që flisnin disa gjuhë, kompani të përhapura në mbar botën për të lëvizur asetet dhe një grup financiar të aftë për të transferuar parat e mashtruara në taksa, parajsa dhe pastronin fitimet. Për të kundërshtuar këtë strukturë dhe për të garantuar suksesin e hetimit, u krijua një ekip ekskluziv i punonjësve të policisë me aftësi programuese dhe kompjuterike, të cilët kanë zhvilluar dhe gjeneruar mjete të reja për të zbuluar lëvizjet e organizatës dhe për të kryer një hetim që do t'i lejonte ata të arrijnë në thelbin e komplotit të krimit. Në datat 8 dhe 9 nëntor, në selin e Eurojustit në Hagë, u aktivizua qendra koordinuese cecor, nga ku zhvillimi i një pajisjeje u drejtua njëkohësisht nga forca të ndryshme policore për aksionin e tyre në Shqipëri, Bullgari, Gjeorgji, Maqedoninë e Veriut dhe Ukrainë. Numri i përgjithshëm i aksioneve policore të kryera në vendet e përmendura ka shkaktuar çmontimin e 15 qendrave të thirrjeve, arrestimin e dy zyrtarëve më të lartë të organizatës në Shqipëri, identifikimin e 16 personave dhe ndërhyrjen e më shumë se 355 kompjuterve, telefonave celular, tableta dhe objekte të tjera elektronike me informacion përkatës për studiuesit. Gjatë kontrolleve, pasuritë në kriptovaluta janë gjetur në kriptovaluta të ndryshme me vlerë 16.000 euro, përveç 25.000 euro në para të gatshme. Në aksionin e zhvilluar në Shqipëri, rreth 30 oficer policie të gardës civile dhe Mossos de Squarda, në koordinim me policinë shqiptare, proceduan në çmontimin e 6 qendrave call center nga organizata kriminale nën hetim, nga të cilat mashtruesit kontaktuan viktimat e saj. Arrestimi i dy personave dhe përgjimi i 155 kompjuterve në përmjet të cilve kryeshin operacionet mashtruese. Përballë këtij mashtrimi masiv të mashtrimeve financiare online, parandalimi bëhet një mas thelbësore për të shmangur këto mafia kriminale. Për të shmangur këtë lloj mashtrimi, që mund të ketë pasoja shkatëruese, investitorët u rekomandohet të marrin të gjitha masat e sigurisë kur bëjnë investime online dhe të kontrollojnë nëse faqet e internetit i përkasin kompanive që operojnë në mënyrë legjitime në vendin tonë. Në rast të marrjes së telefonatave të paplanifikuara nga persona të panjohur që ofrojnë fitime astronomike nga investimet me pak para, duhet të sigurohemi gjithmonë për llojin e kompanisë që qëndron pas saj, në mënyrë që të mos bini në grackat e organizatave kriminale, që kur kanë kapur viktimat, ata mashtrojnë me teknika manipuluese, duke simuluar përfitime dhe përfitime që nuk ekzistojnë.